Atamaket bin ya da sene kan. Kan bo shumë zolom me se në musliman. Për asyj se ne e cekëm edhe ligjeratën e kaluar se ata si bindje e kanë se a njeri cili thot la ilaha illallah hyn xhenet. Pa mërë për asyj veprave shka i ban. Fillimisht murgjat prej dukurive negative të atyre që kanë përhap shëshiri është se ata dispozitat i kanë lehtësu, i kanë morë shumë lehtë. Edhe ja kanë mundësu i tharve të tyre që të bëjnë gjunahe sa të munden, mos të mërziten se a i lojnë dispozitat e fesë Allah të gjena për jo. Namazi nuk e falin, nuk agjerojnë, zeqati nuk e japin, haç nuk shkojnë, alkohol pin, zina bëjnë, kamatën e hajnë, gjitha gjunahet i bëjnë, nuk është problem. Pse? Për asyjë se thotë që unë jam musliman. Imanin e kam në zemër. Unë nëse thom la ilaha illallah, kam e hinë xhenet. Allah është fals, falshum. Unë e kam zemrën e bardh, jam i mirë, nuk ja du kur kujna të keqen, edhe kështu hinë xhenet. Kjo është bindje e murgjave. Me këtë ata i kanë dëmtu dhe i kanë shkatru ata. Për asyjë se i kanë largun nga namazi. I kanë largun nga veprat e mira edhe i kanë pengu që të bëjnë gjunahe. A keni ndo gjunë do njëherë se imam të tonë falin për namazë. Rallë. Për asyjë se ata e shofin se namazi nuk është pjesë e imanit. Namazi nuk është pjesë e imanit. Sa është vepër. Edhe me ati nëse e le, nuk e dalë për imanit. Të jetë dhe më thonë musliman. E thot i laj, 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 thot kemi në gjenet. E para. E dyta nga jo, cila është marë rezikshmja. Kanë arrit armisht e fesë Allah të zëmë gjelë, në përmjet murqave, deportojnë në për qeverit, të amarin qeverin muslimanve, edhe t'i bojnë qeverit sekulariste. T'i bojnë qeverit të se nuk gjikojnë me ligje të Allah të zëmë gjelë. Nga se, ata e cekin edhe thojnë, se masi ne e thojmë laj, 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 me atë kemi në gjenet, nuk është problem me çfarë do ligjin e gjikojnë. E largojmë islamin prej shëriatit, e largojmë islamin prej jetës muslimonit, e largojmë islamin prej politikës, e largojmë islamin prej ekonomis, e largojmë islamin prej gjykimit. Edhe thoi që ne gjitha këto i pranojmë, thoi që ne me këtë jemi musliman. La, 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 po thujmi, sa problem. Ti shko me shpik ligje, zinon e ban halal, alkoholin e ban halal, kamotin e ban halal, gjitha i ban halal. I lufton musliman, e shon pe amesa sem, e shon kuranin, i lufton musliman, thoi nejna musliman, thoi lajla rëdha ne kemi minë gjenet. Dopsimi ma i madhë, i thirës minë dalimi nga e keqa vjen prej murgjave. Lufta ma e madhe i gjihadit vjen prej murgjave. A e dini pse? Nga sa ta e shofin se ti nëse shkon në gjihad, edhe vdes në gjihad ti jej njej cikur sa i cili vdes tuk e pi alkohol në kafe. Nga se imani ati, edhe imani ati, janë të njëjtë. Se tek ata, imani është në zemër. As nuk shtohet, as nuk paksohet. E imani jotë, i cili ti ke dalë në gjihad, e ke fliju me pasuri, me shpirt, me familje, me gjithë, është i njëjtë, nga se imani jotë nuk ka shkuar as lart as poshtë. Është i njëjtë sikur sa i cili ka degë në kafe. Thot atëherë, thot pse na thot me dalë me luftu në gjihad? Pse thot, kush është ai budall, me shku mjedh me fliu pasurin, me fliu trupin, me fliu gjitha, pasi që ne jemi muslima si kusa ta njëjtë, pse me dalë? E kështu e kanë mundësuar miqve të Allahut Azza wa Jall, me shkatru gjihadin, mi sulmu ata, shka e dojnë gjihadin, shka kërkojnë që të luftot, edhe kanë arri që t'i marin shtetet e tyre, si do mos shëshiku e të muslima. Pra armisht matë mëjë gjihadi që janë murqia. Armiqt më të mëdhenj që e kanë dobësu xhihadin në murgja. Armiqt më të mëdhenj që e kanë dobësu thirrën nga e keqja, thirrën me ndalimin nga e keqja janë murgja. Nga sa ata e shohin se imani i tyre, edhe imani i Xhibrilit, edhe i Mikailit janë të njëjtë. Imani jem, edhe imani e Ebubekrit janë të njëjtë. Masi Ebubekri është në xhenet, edhe unë kam në xhenet. Ebubekri ka fliju gjitha që i ka pasë. Unë e kur që nësë kam bo, për njëtë kjo më konë qenet. E ako bindje më të flisë sa kjo. Pa të shumë se nuk ka. E këto e dhe më thonë njëndër armisht të cilët e kanë zgjeru rrethin e islamit.
edhe me atë kanë arri që të fusin loj loj njerëzi, loj loj besime në mesin e tyre, duke pretendu se janë musliman vetëm se me fjallën la ilaha illallah, edhe kanë minë gjenet. Krishterë, qifut, ateistat, sekularistat, liberalistat, kret grupacionit, meri kret futi ati, kret thonë se janë musliman. Pse? Vetëm se thonë se ne jemi musliman, disa për tyre ma gjithonë se vetëm se njohë jam mjafton. Vetëm se ti me njohë Zotin me zemër, s'ko nevoja as me shqiptu me gu, mjafton e joqa, ti je musliman. Dukuri qëtër e tret, kryesore e tyre, negative është se ata, gjithmonë kanë qenë armish matë mëjt atyre të sitë e ka luftu shirkun. Armish matë mëjt atyre të sitë e luftu shirkun, bidatin, janë murgjia. Muhammed ibn Muhammed Abdul Wahhabit, armish matë mëjt kanë qenë murgjia. Edhe ata gjitha shpifjet të sitë i kanë mëjt kanë bëkta. Murgjat edhe sufit. Nga se Muhammed Abdul Wahhabi i ka largu shirkun pre gadishullit arabik. I ka largu ato varrezat të sitë kanë bëtë tavafe atje. I ka pastru nga adhurimi varrezave. E ka luftu shirkun. Kurse murgjat kanë thonë se Abdul Wahhabi i ka luftu muslimant. Sot e madit ata thonë se Abdul Wahhabi i ka luftu muslimant. Sot e madit ehlu sunnetin e akuzojnë si lufton muslimant. Sot e madit ata i akuzojnë edhe thonë se ne jemi kundër islamit. Ne nuk jetojmë shirkun. Ata thonë jo. Thonë ju nuk fitoni muslimant. Nga sa ata e kanë bindje se lufta dhe shirkut është lufta i muslimanve. Nga se ti me adhurimin e këtyre varrezave nuk kemo shirk, nuk kemo dol, nuk kemo kufër. Kjo është problemi që kanë rrot disa nga xhallarët për ehlu sunnetin bindjen e tyre. E kanë marë, e kanë rrethakuën ose e kanë cekë se imani është vetëm se kur mohohet prej zemrës. Nëse ti e mohon imanin tanë zemrë që e kije, kjo është kufër. Për ndryshe veprat të si ti i ban, edhe janë kufër nuk djeri për islamit. Ti do më thonë i bjen seshde vorrit, i bjen seshde tagutit, e shon pe ameni sallallahu alaihi wasallam, nuk e dojë prej fesë. Thojto gjitha veprat aludojnë kufër, mirë po nuk e dojë prej fesë, nuk i bo kufër. A këtë në fakt janë kufër, për asyjës ata e përrathakojnë imanin, vetëm se thojnë nëse ti e mohon asha e kinë zemër, jo me vepra. Këto e në bingjet e disa gjallarve që ka në rësot për ehlu sunnetit. Do më thonë bingjet e tyre, bingjet do më thonën e murgjave. Kjo është arsyja se pse ata ehlu sunnetit i thojnë se janë ekstremista. Janë tegër, janë khavariq. Ehlu sunnetit nuk janë khavariq. Ti me dolë me luftu tagutin, nuk i khavariq. Se taguti duhet i luftohet. Ti me dalë me luftu shirkun, nuk e khavariq, nuk e ekstremist, nuk e jegër. Kjo është pjesë e fesë tënde. Mirë po bindja e tyre irxhase, murgjave, e ka bo do më thonën që kjo gjen deri në këtë gra që të nakuzojnë do më thonë me epitete ndryshme. Po është problemi që tërë një dërë problemet kryesore, është do më thonë përsej përket tekfirul muajjen, ose do më thonën daljes apo nxjerrjes së individit prej fesë Allahut azza wa jall. Nga se këta e kanë largu këtë dispozit. Këta thonë që nuk del prej fesë. Nuk ka tekfirul muajjen, nuk ka do më thonë gjykim me tekfir për një person, për individ. Ehlu sunneti thotë ka. Havarishti nxjerrin e mëkat. Murgja i nxjerrin do më thonë që nuk ka. Ne jemi në mes. Ne themi se ka, mirë po me kushte. Nëse plotësohen kushtet, largohen pengesat, atëherë bëhet tekfir. Nëse jo, atëherë nuk bëhet, kurse murgja e kanë largu këtë. Kanë thotë sot nuk ka tekfir. Ti kur e bën tekfir ndoken, me gjitha ato kushte kur plotësohen, thonë njohën ti e xhavariç. Ti nuk e xhavariç. Xhavariç di se kush janë. Mirë po ti ehlu sunnet, ata janë murgja. Kto do të thonë dukurit e irxhas, dukurit e murgjeve, të cilët janë domethënë në përshoqëritë ku jetojnë muslimanë, e sidomos në përshoqëritë tona. Për këtë arsye kujdes. Kujdes nga gjitha këto dukuri negative, nga këto sprova, nga këto fitne, për arsye se ka mundësi me ra dhe nuk kem vetë dije fare për këto.